Egjipti pyetje e madhe në këtë moment është nëse opozita parlamentare do ta votojë këtë draft, ta bëjë një mbledhje firmash, më pas ka bërë një kërkesë për takim me kryeministrin, si do të jetë qëndrimi që do të mbajë opozita parlamentare në raport me këtë draft që do të vinë këtu vend. Në radhë të parë opozita parlamentare që në qeshorin e kaluar ka marrë firmat për listat e hapura në Komisionin Politik të Reformës Zgjedhore dhe ditën e njëjtë, një ditë para se marrëveshja të kryej midis në komision midis opozitës, majorancës, opozitës së re dhe ndryrjes faktorit ndërkombëtar, u vendos marrëveshja që nuk do të ketë për momentin ndryshim sistemi, por janë disa marrëveshje të tjera, duke dalë edhe ambasadori amerikane Yuri Kim ditën e premte, duke thënë që topin është në fushën e Zotit Basha. Zoti Basha bëri një deklaratë të shkurtur dhe tha jemi dakord, ka përparime, por duhet dhe një çështje, dhe kjo çështje ishte me fjalë sepse Basha nuk pranonte depolitizimin e qendrave të votimit komisione zonale, që do të thotë po ta kishte pranuar Basha ishte vrasëtare për opozitën e bashkuar, sepse ne sot kemi një administratë të politizuar koka këmb, kur ne kemi policinë të politizuar që ka me ligj do duhet të jetë e depolitizuar, imagjino kjo. Mbas kësaj marrëveshje që u firmos në të gjithë faktorët dhe në përfaqësuesja e opozitës së re, doli i humbur zoti Rama dhe doli i fituar opozita bashkuar. Pavarësisht se unë, si deputet i opozitës së re, do ngul kem edhe në të ardhmen, pavarësisht marrëveshjes që do votohet, që do të jem për listat e hapura majoritare, sepse kjo i shërben demokracisë së vendit. Por nëse marrëveshja, drafti final, mbasi të kaloj edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, do të vi me dy drafte, një të opozitës së re, të cilët nuk pranojnë, se janë 7 me 7, të cilët nuk pranojnë votimin e marrëveshjes, dhe një të majorancës bashkë me opozitën jashtëparlamentare që duan ta votojnë këtë marrëveshje, sigurisht që un jam me opozitën legjitime që është PD-LSI. Por tashëm Yuri Kim e ka çuar topin në fushën e Ramës, i cili është i traumatizuar aktualisht, është i friksuar aktualisht, sepse na kjo e thashim fillim, na kjo marrëveshje fiton opozita e bashkuar, nuk fiton Partia Demokratike, por fiton opozita e bashkuar, nuk humb Partia Socialiste, por humb rilindja e krimit, mafjes, korrupsionit, panikut, terrorit e të gjitha me radhë. Kështu që kjo tepsi dhe timon mashtrimi qytetarëve po i kthehet mbrapsht zotit Rama, por unë do të them, faktorët ndërkombëtar të ngulin këmbë deri në fund, sepse Rama kur të doj i ka deputet opozitës së re. Ju e dini shumë mirë që ligji antishpifjes për mediat, pavarësisht se ndryri Bashkimi Evropian dhe Komisioni Venecia të gjitha me radhë, që anulloti, po ju e dini shumë mirë që Komisioni i morë për shkarkimin e presidentit një flutës. Ju e dini shumë mirë që të gjitha votimet antikushtetuese për tendrat 120 milion euro të gjitha me radhë. Ju e dini shumë mirë që të gjitha votimet e tjera të KÇK-s edhe ligje që kanë cënuar të drejtat dhe lirit e njeriut, janë votuar nga mbi 100 deputet. Që do të thotë, Taulanti i Ramës, Gjiknuri i Ramës, e ca të tjerë të Ramës, me fjalë janë njerëzit që bëjnë pazare dhe kanë bërë pazare me opozitën e re. Çuditërisht, shikojmë një qendrim tjetër të opozitës së re, madje edhe sot kanë mbledhje. Unë nuk jam pjesë asnjë grupi parlamentar, por jam pjesë e një të vërtetë. Por ngreun zërin që kam vota drejt për drejta dhe kam një mandat në qarkun e Beradit dhe që duhet se zbën sistem majoritar dhe sistem me listat apra, por në rastin konkret jam për këtë marrëveshje me fjalë sepse i shërben të armës demokracisë së vendit. Ky parlament i legjitim, kjo qeveri një partiake, këto bashki një partiake, ky sistem i kapur i drejtësisë e gjitha institucionet të tjera duhet të marrin fund. Nesër unë nuk e kam pas qef zotin Basha, mbase kam vërejtjet e mia, po fati i tij që do të jetë kryeminist i Shqipërisë, se do të jetë i aftë për 4 vjet, se do të jetë i aftë për 8 vjet, kjo do t'i lihet kohës. Për rëndësishme është që në parlament do të jetë, pavarësisht se do të ketë aty mangesa për shkak të listës së mbyllur, por do të jetë një parlament demokratik me përbërje të forcave politike, do të kemi një qeveri me disa forca politike në përbërje dhe do të kemi nesër edhe zgjedhjet lokale, që të cilat do të bëhen sa më shpejt për shkak të gjykatës kushtetuese. Drejt për drejt, ju deklaruat votën pro kësaj marrëveshje të nënshkruar. Keni ju kontakte me kolegë të tjerë? Ka dhe kolegë të tjerë, po janë aktualisht që po flasim janë në trysnin e një grupi të opozitës së re, madje edhe mbasë edhe të joshjeve të rilindjes. Prandaj po e them që nëse zoti Rama do që kjo marrëveshje, mbasë e bëri për syë faqe për të thënë Bashkimit Evropian që ne jemi gati për marrëveshje, por çfarë do bëjmë ne këtyre të opozitës së re që kanë ardhur nga lista e PD-LSI-s. Pra,
ky nuk mbahet për aktrim, gjithë shqiptarët e din aktrimin e këtij, kështu që ky kërkon ta hedhin topin diku tjetër, nëpërmjet prapa skenave siç e ka marrë dorën. Prandaj po them, nëse Basha ka marrë veshje sinqert me faktorin ndërkombëtar, me veten e vet, me forcën politike dhe me opozitën jashtë, t'jeni të bindur që kjo do votohet mbi 100 vota. Por nëse Basha se ka Rama se ka këtë marrëveshje të sinqert, do bëhet pamundur të gjitha lojrat, të gjitha skenimet që kjo të sabotohet, por unë në dijenin time di që janë mbi 6 deputet të PD-LSI-s, të cilët nuk janë shprehur rapor, por nuk e votojnë me fjalë, nuk votojnë me fjalë bllokimin e kësaj, do të votojnë marrëveshjen politike për shkak të interesave të vendit. Besoj dhe shpresoj që votimi të jetë i hapur, unë do jem për të parë që të flas, sepse mund të jetë kulis e zotit Rama, derisa marrëveshja u bë e hapur, derisa marrëveshja ishte me ndërkombëtarët, edhe ishte në tokën amerikane, atëherë çka ka këtu të votojmë hapur, dhe unë nëse dua kundër, ngrihem dhe votoj hapur. S'ka pse të ketë votime me fjalë të fshehta. Prandaj ngulkem që njeriu që kërkon këtë ngërsh politik është vetëm zoti Rama, sepse krimi organizuar, oligarkët, bandat po e mbajnë peng. Unë e kam thënë dhe them në disa debate të tjera, edhe me krimin bashk, edhe me joshjen, edhe me blerjen e votave, edhe me bandat, Rama nuk mund të fitoj më, edhe me këtë polici shtet që ai kujton se ka. Ky kujton se mbron drejtorat përgjithshëm të burgjeve të policisë që i ka vënë paaft servila, spionat vetes të tij dhe që shërbejnë interesat të tij, të oligarkëve të tij dhe jo interesat e lirisë dhe drejtë njerëzit. Tjerë të bindur që administrata e shtetit në momentin e zgjedhjeve, me fjalë do të jetë me opozitën e bashkuar, sepse nuk mund të rrinë me 400.000 lekë rrog, nuk mund të rrinë me pa të armë të tyre, nuk mund të rrinë me pa siguri për fëmijët e tyre, e nuk mund të rrinë me nëntrësinë politik të kësaj qeverie të kapur nga mafia dhe nga krimi. Zotë Marishi, keni kontakte ju apo kolektuet me ish forca politike që ju sollën juve në parlamentin e Shqipërisë për të votuar, për të mbështetur këtë marrëveshje? Unë kam një natyrë që vendos vetë për çdo gjë, nuk kam asnjë kontakt dhe unë s'kam asnjë marrëveshje politike me këtë do të jem në të ardhmen, por që në qendrimin tim të parë, pavarësisht se e tillë ka qenë situata ime, unë kam dalë që në fjalimin e parë pro demokratëve jashtë, opozitës jashtë, isha i pakënaqur nga zoti Basha, i cili doli publikisht dhe pranoi gabimin me listat dhe marrëveshjen e 2017-s. Por dhe kam qenë kundra qeverisë, sepse edhe kur punova zënë dhe dojë përgjishmi burgjeve, pash në përburgje njerëzit fukaren që fuqin burgën, ndërko që bostë e krimit vazhdojnë sot e kësaj dite që janë rrugë. Janë në burgë kriminal të rezikshëm, vetëm ata që u arestuan në kone Partisë Demokratike, Zojtë Oldashi, që nga Zani i Vlorës, banda e Lushin, se gjitha të Elbasan, gjitha më radhë. Aktualisht, me fjellë, kemi krimin rrugëve, ma dhe disa që janë brenda në në tim që s'ka marrë formë të prerë, janë të lidhur me krimin jashtë, janë të lidhur me politikën e gjithë me radhë. Rama e ka të pa mundur fitonen, Rama ka shqitur të vetët, shqiti Tahirin, pra Tahirin droga nuk e ka embolli Tahirin Shqiprin, me fi me drogë, por embolli Rama dhe te e din të gjithë, se nuk mund vej me një minister pa djenin e kryeministrit, ashtu si që vajtën forësa speciale, pa është një shkelje antiligjore, banditeske, antikushtetuese në mes natës, ku forcat rëneja nuk lejohen që të vënë mbështetje lokal për prishjen e teatrit apo të një prone publike apo prone private, dhe forcat speciale nuk ka vajtur me plan masash të drejtojë policisë vendore të Tiranës, sepse nuk ka të drejtë të urdhërojë forcat speciale. Forcat speciale kanë vajtur me urdhë të drejtorit të përgjithshëm, i cili përsëri e ka urdhëruar me gojë, me dijenin e ministrit dhe me dijenin të kryeministrit. Forcat speciale janë për neutralizimin e elementëve terrorist, pegmarës e gjithë me radhë, nuk janë për këto veprime. Pra ndaj në rastin konkret kemi shkelje, kemi presionet drejt për drejt ndaj medis, ndaj artistëve, ndaj opozitës, dhe Rama e di shumë mirë këtë gjë. Unë jam i bindur që kjo marrëveshje do të kaloj, në rast të kundur, ky njeri që unë e kam thënë dhe e them, nuk ikën pa dhimbje nga karrigja, nga pushteti, por dhimbja qoftë të ky, mos qoftë të populli i ndershëm që ka sakrifikuar 30 vjet në këtë tranzicion politik, po ikën çdo ditë, po varfërohet, është futur në panik, në terror, i kriminalizuar e gjithë me radhë. Ne jemi për të ardhmen e fëmijëve tanë. Edhe një pyetje të fundit. Apo lini një forcë re politike nga deputetët që janë brenda parlamentit? Është loja e Edi Ramës. Pra, unë duhet jemi drejt për drejt. Opozita e re po krijoi forcë politike, është loja e Edi Ramës, po t'i vini re, ata thonë që ne do të jemi kundra Ramës, andaj pse thonë këtë? Shumë mirë, le të thonë që jemi kundra Ramës dhe kundra opozitës jashtë, pra ta thonë kundra Ramës për të marrë disa vota djatha se ata dinë shumë mirë që nuk mund marrin dot mandate me këtë sistem. O edhe me lisat apra do shumë punë që një forcë e politike të krijojë. Unë e kam thënë dhe them,
frika e Ramës, që dishte dhe dije që roditur, është forca politike LSI. Pra, në 2017, nëse LSI do të ishte me Partinë Demokratike, t'jeni sigur që Rama si merrte 74 mandate, nuk merrte në thjerë 10 me 6, po merrte 9 me 7 për shkak të bishtave dhe për shkak të sistemit që digjen. Për shkak të nëse një forcë politike merr 1.3 mandate, ky bisht i kalon forcës tjetër që është në koalicion apo një me radhë. Kështu që po e njëjta gjë dhem Lor, po e njëjta gjë dhem Shkodër e gjithë merrë. Dhe Rama e di shumë mirë. Kur mori 74 mandate, duke u thënë mi jepni ti tepsin, mi jepni timonin, duke u thënë që gjithë legalizimin jeni falas, shëndetësim falas, do keni investime, do keni rrjet ekonomike, do keni rend për 100 ditë, dhe kur mbollë Shqipërinë me drogë, kur nuk bëri asnjë investim, asnjë rrugë. Mandati i dytë i Partisë Demokratike, dhe unë duhet të ngul pak këmë këtu, po të dëgjoni këtë njeri që e di dështimin, se njeri shkodranë thonë, kur ti vetë janë qef, e thonë dhe shqiptarët, atëre ke marë fund. Doli dhe tha, unë po bëj gati planin, tha, për derin 2030-ën. Pse e tha këte? Mua më kujtonë Sali Berishën, i cili thoshtë në mandatin e dytë, që unë jam edhe 20 vjetë të tjera, por dalime shumë i madhë. Sali Berisha në mandatin e dytë bëri gabime, por Sali Berisha bëri rrugë, kurse ky vetëm burg, bëri investime shumë të mëdhaja, dhe umbi mandatin e dorëzoj pajsisht me fjalë tjetërit. Kurse ky nuk ka bërë asë investime, ky edhe tendrat i merë me disa oligarkë, me fjalë na 500 firma vetëm 20 marim në Shqipëri, na 500 firma në kone PD-së, dhe tani në tendrat në vend që të bërë në përbashkjene për drejtoritë rajonale, bërë vetëm në disa sekretarë përgjishëm pjesë me oligarkët, pra kemi një, me fjalë, kapjet institucione, një reformë drejtësi të shkatëruar, sepse imagjino që apo bëhet me dosje 334-189 të Dibrës edhe të Bilit, nuk po bëhet as edhe një që do thotë që këtë kërkon të imaj pengë gjerat. Unë besoj dhe shpresoj, pavarësi se marveshja nuk i shërben 100% demokracisë, votës lirë, të drejtë për drejtë, për përfaqësuesit e vetë, por për shkak të angazhimeve integrim të Bashkimit Evropian, unë do të votoj, me mua janë dhe 6-7 deputet tjerë në djenin time, por Rama do bëj të pa mundurun në përmjet balave që ka aty, që me opozitën e re kushtoj presion, intimidim, joshje, në mënyrë që këtë ngërsh politik intereson që ta vazhdoj. Por, unë besoj që reagimi do tjetë shumë i matë nëse e do vazhdoj me këtë loj, nëse ambasada amerikane e ka seriozisht marrëveshjen, atëre topin të dalin dhe të thoj që e ka ky i sëmur psiqik, i cili po shkatron fatet e vendit. Faleminderit. Mersi.